Mikeshat e miat ju përshëndes. Kemi shit këto ditë nga ky krevati Next to me i Kidilos, i cili vet në paketën e vet ka këtë lloj dysheku që shikoni këtu. Është dërrasë me një shtresë sfinxheri. Por, duke qenë se ka nëna që i kanë bebat pak më të rritur se sa të porsalindur dhe e ndjejnë të nevojshme një shtresë ose një dyshek ekstra, ne kemi përgatitur një shtresë të tillë, të cilën e kemi pasur më përpara për dyshekët, për krevatet e momos dhe jam detyruar ta riporosis për arsye sepse ju po vazhdoni po na i kërkoni. Kjo është shtresa që ne kemi përgatitur, është rreth 3-4 cm e lartë, pra është edhe më e lartë se sa vetë dysheku që ka krevati të përfshirë dhe vjen dhe me një çarçaf të tillë me llastik, i cili gjithashtu është i përshtatur për t'i ndenjur fiks këtij formati. Është paketë që vjen në vlerën 22.000 lekë, të them të drejtën është një çmim i cili është thuajse kosto, është llogaritur kosto plus post për t'ju ardhur në ndihmë atyre që blejnë krevatin tek ne. Kështu që ju ftoj që ta rezervoni sepse dhe sasia janë vetëm 10 copë të bërë me porosi. 22.000 lekë, ky dysheku, ky këllëfi dhe dërgesa falas.